media, jashtë saj kishte krijuar lidhje të forta duke kaluar në një rang mjaft të rëndësishëm në trafikun e drograve të forta. Emisioni në shënjestër ka siguruar të plot dosjen italiane, ku ai është hetuar bashkë me antarët e grupit të tij kriminal për një kohë të gjatë. Ai konsiderohej si bosi i një organizate kriminale në Europë, ku ishte ndërmjetësi me kartelet e drogës në Kolumbi dhe Ekuador. Por përpara se të shkojmë tek dokumentari, pra materiali që kemi përgatitur në lidhje me ekzekutimin e Rgys Dashit, por edhe lidhjet e tij me bosët e drogës, do të shikojmë disa pamje që emisioni në shënjestër ka siguruar nga një burim në Ekuador. Me ndihmën e regjisë do t'ja shfaqeshim pamjet, bëhet fjalë pikërisht për një kontener i cili sipas burimit të emisionit në shënjestër janë dy shtetas nga Ekuadori, fytyrat e të cilëve janë të mbuluar, janë duke ndërhyrë në kontenerin e ngarkuar me banane, kontener i cili sipas burimit është i destinuar për tregun shqiptar, pra për të mbërritur në portin e Durrësit. Janë pikërisht këto momente ku pak më vonë do të shikojmë edhe se si ata ndërhyjnë në pjesën e jashtme të këtij konteneri, konkretisht në pjesën frigoriferike për ta mbushur atë me pakot e kokainës, sikurse shikoni, është kjo ndërhyrja. Emisioni në shënjestër ka mbuluar fytyrat e personave të cilët janë duke bërë ngarkimin, sikurse shihet kjo është një nga mënyrat se si ndërhyhet në kontener, të cilët më pas disa prej cilëve kalojnë në fakte të tjerë bllokohen në portin e Durrësit. Do të kemi edhe një pamje tjetër ku shfaqen pakot me kokainë. Është një kontener i ndaluar në periferi të Ekuadorit sipas burimit. Personi i cili na ka dërguar këto pamje është një shqiptar i cili jeton në Ekuador atje dhe ka shërbyer ose më saktë ka qëndruar atje si peng i ngarkesave të kokainës. Nëse regjia më ndihmon, kemi dhe një pamje tjetër ku shfaqen pakot me kokainë të vendosura në pjesën frigoriferike, të cilat në fakt janë edhe mjaft të rëndësishme. Regjia më njofton që do të kemi pak më vonë pjesën e